Ishte diçka e re për mua, por pastaj nuk ishte më kështu, ishte tmerr. Kur shikoje familje që vraponin, edhe kur ti mendoje që një nga këto bomba mund të binte atje dhe mund të kishte pasoja katastrofale, nuk ishte më kështu, ishte tmerr, ishte frikë. Feste për gjakun, panik. Mund të quhet ajo në Izrael. Po thuajse po. Në fakt si arritët, zoti Vershulla bashkë me bashkëshorten tuaj dhe të gjithë ata që ndodheshin në vend strehim bashkë me ju të shpëtonit nga kjo situatë. Në fakt, duke qenë se ndjes, duke qenë se të gjitha gjithçka ishte e bllokuar në Izrael, si arritët të udhtonit në Shqipëri? Ka shumë drejt. Unë do ta quaja udhëtimin e mrekullis faktikisht për shkak se të gjitha fluturimet ishin anulluar. Situata ishte shumë e vështirë të shkoje nga Jeruzalemi, sepse unë gjendesha në Jeruzalem, për të shkuar tek aeroporti në Ben Gurion, që është vetëmi aeroport ndërkombëtar. Dhe një zonjë në fakt më ka marrë në telefon, që unë nuk e kam takuar personalisht, po thjesht kemi folur në telefon me të, më ka marrë në telefon dhe dua ta falenderoj publikisht, në fakt faleminderit shumë për punën e palodhur atë ditë. Më ka marrë telefon dhe më ka thënë, Vaso, duhet të shkosh tani, duhet të dalësh tani, për shkak se të gjitha fluturimet janë anulluar. Kjo është e vetmja mundësi që gjeta. Edhe ishte pak e vështirë faktikisht, për shkak se duhet të porosis një taksi 24 orë më përpara, por kam dalë tek hoteli, atje disa miqtë të mi më pyetën, a ke nevojë për transport, sepse po shkojmë në aeroport. Edhe e dini sa vende të lira kishte? Vetëm dy. Unë edhe ime shoqja. Kemi shkuar në një mënyrë shumë të qetë në aeroport, shikonim që kishte polici gjatë rrugës për në aeroport. Kur kemi vajtu në aeroport, ishte një kaos i vërtet. Nuk do të haroj asë njërë këtë momente. Ndërkohë që në qelë vazhdonin këto predat shpërthenjë në ajer për shkak të sistemit të Izraelit. Si përfundim vajtëm tek avioni, edhe dini sa kishte vendet lira vetëm dy, unë dhe ime shoqe. Unë nuk e dija ku përshkoja, thjesht doja t'i ikë një që andej, sepse ishte një mundësi e vetme, ndërkohë që miqtë e mi që ishin me mua nga shumë vendet botës, qëndruan atje, për shkak se të gjitha fluturimet e tjera ishin kanceluar. A kishte shqiptarë të tjerë, zoti Vreshtulla? Në mjetin që ju transportoi nga vend strehimi në aeroport, apo qoftë edhe në resortin ku ju po qëndronit për të festuar, i shoqëruar nga bashkëshortja juaj? Jo, në fakt, në vendin ku ne ishim isha vetëm unë dhe ime shoqe, por kam dëgjuar që kishte edhe shqiptarë të tjerë rreth zonës ku ne ishim, në Jeruzalem.